Kryeministri i Izraelit Benjamin Netanyahu është ka theksuar se ka biseduar me presidentin e zgjedhur të Shteteve të Bashkuara të Amerikës Donald Trump 3 herë gjatë ditëve të fundit për thellimin e bashkëpunimit mes dy vendeve dhe për kërcënimin iranian ndaj sigurisë së Izraelit, tha zyra e Netanyahu të dielën. Në ditët e fundit kanë biseduar 3 herë me presidentin e zgjedhur Donald Trump për thellimin e aleancës së fuqishme mes Izraelit dhe Shteteve të Bashkuara, tha Netanyahu sipas zyrës së tij. Ne pajtohemi për kërcënimin iranian në çdo aspekt, shtoja e sipas njoftimit. Washingtoni është aleati kryesor i Izraelit dhe mbështetësi më i madh ushtarak. Zgjedhjet në Shtetet e Bashkuara u mbajtën në një kohë kritike për lindjen e mesme ku Izraeli është duke kryer luftë në Gaza e në Liban. Analistët besojnë se Benjamin Netanyahu kishte shpresuar në rikthimin e Trump në shtëpinë e bardhë, duke ditur misin e kahmoçme personale mes tyre, si dhe duke parë qëndrimin e ish-presidentit kashiarmiku të përbetuar të Izraelit Iranit. Gjatë mandatit të parë, Donald Trump e zhvendosi ambasadën amerikane në Jeruzalem, njohë sovranitetin e Izraelit mbi lartësitë e okupuara të Golanit, si dhe i ndihmoi izraelitët të normalizojnë marrëdhëniet me disa shtete arabe bazuar në të ashtu quajturat akordet e Abrahamit.